U rikthyem në studio, ju kam para lajmëruar që në fillim që do flasim për një tim mjaft të rëndësishme për secilin nga ne, e sidomos ne që jemi të punësuar. Kur flasim për ligjin e punës dhe për ligjet e tjera, Kosova është e pajisur shumë mirë dhe zbatueshmëria nuk është e kënaqshme. Por gjithsesi kanë bërë inspektorati punës ka mbajtur një konferencë gjatë ditës së djeshme, ka publikuar të gjeturat e vitit të kaluar dhe prioritetet e këtij viti dhe kam të ftuar zotëri Basri Ibrahim Ibrahimi, kryeinspektori i Inspektoratit të Punës në Kosovë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëserdhët. Mirë që gjeta, faleminderit për ftesën dhe përshëndetje për televizionistët e juaj. Jemi mirë se ardhur si çdo herë tjetër, thashë po flasim për një temë të rëndësishme ku secili nga ne jemi të inkuadruar apo të prekur në një farë mënyre me ndonjë shkelje që mund të na bëhet kur jemi të punësuar. Na shpjegoj për vitin e kaluar, si ka qenë gjendja e punëtorëve. Para se të filloj për vitin e kaluar se si ka qenë gjendja, unë du me shprej ato që ju a tha që shumë i rëndësishëm, edhe inspektorati po si institucion, edhe raporti tyre, mirë po pasqyrimi nga ona media nga konferencia djeshme nuk ka qenë që e kam vlerësu, sepse pas informimi rreth të konferencës vërtet ka qenë lënë shumë për të dëshiru. Kështu që besoj që edhe ju si gazetarë dhe të tjere që merren me këtë punë, ndoshta do t'i japin mundësi më të madhe, hapësira më të madhe inspektoriatit punës, me të regu se çka ka bë, sepse edhe ju vetë e thatë që është shumë e rëndësishme bile për ju që jeni të punësuar, sepse derën e parë më të hapërën e keni mu inspektoriatin e punës. Edhe për të vazhdu me këte, do të ne vitin e kalum kemi bë dikon rrëth mbi 7.000 inspektime, do të që pri këtyre kanë qenë, 115 kanë qenë me institucione, do të përbashta që e quenë, do të me institucionet e tjera, se që është policia, administrata, tatimore, e të tjera. 456 kanë qenë në bas të ankesave, që do thotë, si pas ligjit punës, do të punëtorit të cilet, ose dhe palit të tjera, të cilat konsiderojnë që i është shkelë ndo një drejtë, në qofë nga mardhonja punës, në qofë nga siguria në punë, ose ligjet e tjera të cilat lidhin për vendin punës, ankohen inspektorat punës dhe inspektorat e punës të trajton, që kanë qenë 456 e tila, ndërsa do të përgjësisht, do të kanë qenë mbi 7.000 inspektime. Nga këto, ne kemi shqiptu 855 vrejtje, që do thotë, në 855 raste, kur kemi shku në inspektimin e parë, kemi konstatu që pëndosin nuk ju ka përmbajt ligjit ose ka shkelje ligjore. Që e fatmirësisht, nuk ka pas nevoj ma shumë, do të kemi shqiptu 128 gjoba, dhe do thotë që prej 855 rasteve, 128 raste pëndosin nuk i ka eliminua të të metat e cilat ne kemi konstatu dhe kemi shqiptu gjoba. Sa i përket informalitetet që është një nga qështjet bukur të rëndësishme dhe që jo vetëm Kosova, por edhe shtetet regionit, por edhe shtetet edhe në Evropë, do të luftojnë informalitetin. Ne fatkeqësisht edhe vitin e kaluar kemi hasë punëtor pa kontrata pune, që mos me hinë pjesën tjetër të informalitetit që ka, po do të vetëm në pjesën në ngushtë do të punëtorë pa kontrata pune, ne kemi hasën 1300 punëtor. Por në qo se e krasojmë në vitin 2015, është një numër duke shumë e vogër, sepse në vitin 2015 ne kemi hasën 1870 punëtor, të cilet kanë qenë pa kontrata pune. Do të që vitin 2016 veç ka qenë më i mirë saj për këtë pajisës punëtorë me kontrata pune. Në krasim i vitin e kalum, ne kemë është të vërtet që kemë numër matë vogër të inspektimeve, sepse në bazë të metodologjisë që ne kemi përgjithë, do të nuk kemi arritë që të shkojmë të ma shumë kompani, po kanë qenë kompani matë më dhatë, të cilat të është, si pas numërit të punëtorve që janë përfshinë në inspektim, delë që në vitin 2016 ne kemi inspektu parafërsisht 11.000 punëtor ma shumë në vitin 2016 sësa në vitin 2015. Do të dajë të ndalim tek inspektimet, si i bëni në bazë të prioriteteve të juja, apo rutinore që i keni në bazë të lajmërimeve nga punëtorët, apo dhe dyshimeve që keni për ato kompani që për shkelin ligjin? Ato që ne i quajmë, inspektimet e rregullta, ato janë si pas asaj që ne e përzi. Planifikojmë. Do thot e planifikojmë. Ne gjdo vitë po e ndryshojmë metodologjin e inspektimeve, gjithmonë në bazë të konstatime dhe analizër që i bëjnë raporte vite para prake. Në vitin e kalum dhe 2016, ne kemi pas një metod krejtësisht specifike, sepse ne kemi paralajmëru dhe të pëndonësit një mujë për para, dhe të ku e kemi hartu dhe të ato kërkesat ligjore që duhet pëndonësit të plocen raport me pëntorin,
dhe kemi dërgu një muj për para, pas një mujve kemi shku në inspektime, që kjo në ka marrë mjaftë ko, sepse për i kësaj do të dikon rrëth 500 kompani, ne nuk i kemi gjetë, dhe pse i kemi marrë, prej atë kësë, do të si kompani që janë funksionali, janë të funksionu, mirë për fatë kësështë, ose e kanë ndru adresen e selis tyre, ose edhe e kanë pasivizu aktivitetin e tyre ekonomik, nuk e di, mirë për sitë që tjetë dikon rrëth 500 kompani, ne nuk i kemi gjetë. Pastaj ne shkojmë edhe në format e tjera, do të kjo është forma e inspektimeve të rregullta, ndërsa format e tjera të inspektime janë edhe me informatat që i marrëm në mënyrë indirekte, qofë përmes medjave, qofë në format tjera, por si që thash edhe përmes ankesave të punëtorve, ose edhe me institucionet e tjera shtetërore që ne bashkëpunojmë dhe dalim bashkë në inspektim. Këto janë prafërsisht format e cilat e kryejmë inspektimet. Shkeljet e ligjit të punës janë të shumta. E thatë edhe ju, mos kontrata, lidhja kontratës, më pas mos respektimi i saj apo pagesa, lehonat, shkëputën, nësët në muaj të fundit të shtazanis nga kontrata punës dhe të tjera. Ankesat, për cilat janë më të mëdha? A janë vetëm këto probleme apo kemi edhe disat e tjera? Mos kompenzimi lëndimit në vend të punës? Ka ankesat e lojloshme. Fatkecisht, ankesat vinë vetëm kërë i shkutët kontrata punës. Pasi që i shkutët kontrata punës. Sikur se dojmë në aspekt edhe të mediat. Edhe jo dhe pse pas këtë pak këftoft këto, që mendoj që pronari dhe do ta ketë parasyshto që keni pa këftoft dhe të përmjësoj kushtet e punës t'juja. Gjithashtu edhe në aspektit e tjera, gazetartë, posa qërisht rral, të për rral, ankohen vetëm ata qenë të institucioni publik, do dhe të erë të këja, ankohen kur janë në mardhonja punën, dhe shta pjesën tjetër ankohen vetëm kur ju shkputet mardhonja punës. Kjo është e vërtet që kam problem, do të kam frikë pëntorët, që edhe jusim se pëntorë medial, po dhe të tjeret, do të ma tjepër ankohen pasi që të shputet kontrata. Dhe atër është shumë afshtirë me këthy në vendën punës, ne e zgjidhëm problemi, ne e nëzirëm vendimet. Mirë po ne e kemi shumë problem që me e detyru me e këthy në vendën punës, përshkak se njësë kemë mekanizme. Pastaj, pas shkputet kontratës punës, nëzirën e vendimit inspektoratit punës, punëtori duhet shkoj vetëm në gjykatë që ta realizoj të drejten, pastaj se vetëm gjykatë e ka të kompetenca. Ne mund të shqiptojmë gjopë, mund të nëzirën vendime që ajë duhet të këthejmë vendin e punës, të kompenzoj paga, të se qështet të tjera për cilat ankohet punëtori. Po nuk e kemë forcen që me e këthy punëtori në vendin e punës. Pra ndaj shumë amirë është që ankesat të bëhat para prakisht, kur fillojnë eventualisht, po them problemet, për në ndonjë vrejtet caktume, ose në qovë se punëtori e shef që pëndonë se sidhët në ndajti në mënyrë jo të mirë. Ndonjë dënim të pamerituar. E ashtu, do thot, problemet matë vogle kur fillojnë, sepse inspektorat e punës ka të drejtë të ndryhy në se cilin rast. Pa më varsisht se qëfar është problemi, qëfë problemi vogël, qëfë problemi në madhë, edhe një vrejtën qëfë se i shqiptohet, ne kemi të drejtë që të ashqyrtojmë vrejtën se po në dhonë si ka dhonë vrejtje në bastë të liqit, apo nuk i ka dhonë. E kështë të mëra dherë në shkputin e kontratës punës. Dëm shpërblimi pas lëndimit në vend të punës, edhe kjo ka që njëra prej problemeve që jemi balafaquar për vite me radhë, si do mas të kata punëtor të krahut apo të ndërtimtaris. Fatkeqësisht, ne nuk e kemi këtë mundësi do të kompenzimi drejt për zajtë, sepse ligje i punës nuk e para shefas ligje për sigurim punë, ligje për sigurim punë e obligon pëndonësën që të bëjë kompenzimin e shërbime mjekësore. Do thotë të gjitha ato shpenzime që i bënë gjatë do të përshkak të lendimit, korimi ti e kështë më radhë, pëndonësën që është i obligumë. Që t'i kompenzojnë. Në shtë të përdëm shë problem, a i duhet të ngrisë pa di në gjykatë, që fatke si shumë rallë ndodhë, a që do duhet të ndodhë. Sepse edhe në këtë formë, do thotë pëndonë si do të vëdisohet në qovë se shko në gjykatë dhe balafaqohet me vendime gjytësore, që unë besoj që dëmë shpëllimit janë shumë të larta, ka edhe shumë për aty në qemë balafaqu, dhe është dosh që të paguaj dëmë shpëllimit jashtë zakonisht larta. Kështu që punëtori për me realizu të drejten e kompenzimit për shkak të dëmtimit që ka shkaktu, qoftë invaliditetit, qoftë edhe fatkesisht edhe kur ndodhin rastet e vdekjes që familia ka të drejte kërkoj dëshmëblim nga pëndonësi, mirë po këto duhet shkojnë vetëm për mes gjykatës. Po, qëfar mbetet sfidësaj për këtë këti sektori, punëtorve, juve si inspektorat dhe punëdhënësit? Sfida e parë, ma kryesore është që të gjithë ne që ju që një të punësum
të përfshijë edhe veten, pse ne nuk i nështrojmë ligjet punës, po kemi ligjin për shërbimin civil, po të gjitha ata që nështrojnë ligjet punës, të marrin kurrë edhe një guxim pak më të madh. Që të marrin këtë guxim dhe të ankohen për institucionet përkase, e në radhë parë do thotë ne, unë e përfaqësoj inspektoratin e punës, do të një inspektorat punës që të ankohet, që të mbrojë vetë vetën. Unë jam i vetëdijshëm që tregu i punës është i ngushtë dhe oferta dhe kërkesa e për punë janë në disproporcion të madh. Prandaj edhe po ndonë se fiton këtë drejtë që në një farë mënyrë dhe ta trajtojmë për punëtorin kështu. Por në qofë se mirët guximi, ankohet, ndoshta ndonjëri prej tyre do të pson. Por unë i garantoj që nga inspektorati punës, në qofë se po ndonë se ndërmerë çfarë do mase, për shkak të ankesës që e ka bon inspektorat punës, ai do të pson shumë a keq. Pastaj sfidat e tjera, natyrisht që është edhe bashkëpunimi dhe në mes të inspektoratit punës, po edhe juve si media, edhe OJQ-ve, e pastaj edhe çështja e organizimit sindikal që fatkeqësisht, organizimi sindikal në sektorin privat, do të nuk ekziston fare. Përveç atyre kompanive të cilat kanë qenë ndërmarrë shoqërore dhe janë privatizu, të dikon tjetër nuk ka organizim sindikal. Si kur të kishtë organizim sindikal, atër do t'ishte besoj këtë më ndryshe. Sepse një person i cili është për shembull kryetar i një shoqate sindikaliste mbrenda një kompanie, ai do ta fiton një farë mënyrë një farë imuniteti, qoftë nga mbështetja, nga punëtorët, po edhe nga ana tjetër e fiton para punëdhënësit. Shumë më vështirë do të merr guximin punëdhënës që ta largoj udhëhecin sindikal. Po për ne si inspektorat do të jetë shumë e rëndësishme, sepse udhëheqësi sindikal do të na tregoj për të gjitha problemet e cilat ballafaqohen punëtorët në një kompani caktuar. Ne ndodh që shkojmë në një kompani, inspektojmë, po megjithatë nuk arrijmë identifikuar të gjitha problemet që i ka. Kështu që organizimi sindikal do të ishte jashtëzakonisht i rëndësishëm për ne, sepse ne jemi partner edhe me sindikatët, po gjithashtu edhe me organizatat e punëdhënës. Organizatat e punëdhënës do të punojnë shumë me anëtarët e vetë, sepse në radhë parë është interesi i tyre respektimi i ligjit punë dhe ligjeve të tjera të cilat lidhen për vendin e punës. Sepse këta ballafaqohen pastaj me pasoja, sankcionet që dalin për mos respektimit ligjit. Ne kemi vërejt gjatë respektimeve tona që shumë kompani ose shumë punëdhënës për shkak të neglizhencës, për shkak të çështjeve krejtësisht periferike do të ka ardhur deri te gjoba ose sanksionet që ata e kanë mësuar. Sigurisht që nëse po organizatat e tyre të punëdhënësve, organizatat e tyre ku ata janë të ndarsum ode ekonomike e Kosovës, e AKB-ja, që ka dhe shumë oda të tjera, do sikur se ata të kishin punu pak më tepër me anëtarët e vet dhe të kishin vetësu pak më shumë, sigurisht që edhe respektimi i ligjit punës do të ishte më i madh. Do të ishte sigurisht në nivel më të lartë se sa që është aktualisht. Të falenderoj shumë për kohën që ndatë me ne dhe shikuesit tan. Urojmë të takohemi në kushte më të mira herën tjetër. Faleminderit edhe juve për ftesën dhe mundësinë që më dhatë që sado pak të shpjegoj për punën e inspektoratit punës. Uroj që herën tjetër kur të vjedhën e qofse që lëndimin që të jetë pak më ngrohtë këto.